Edi nuk, do me thonë, hajde Ludo ka fol, kë Toni o përsëri Toni nuk ja marr parasysh mendimin. Edi ka fol, edhe unë, edhe unë jam shumë e sigurt që unë nuk, nuk jam ka ja maj krahin askujt, është e drejta jeme me ngu mendimet e tjerëve, masnej edhe me kriju mendim temin. Pika që unë nuk jam ardhë me kriju, me kërku bisedë prej te, është që unë kom prit me kërku bisedë ti prej meje, se me kërku unë bisedë prej te, prap, me kërku unë bisedë prap prej te, i bje prap që unë po të ngaj. Ma sy Klodi. A po të unë hapësirën? Me më kërku unë bisedë? Po që se ki pas? A po të unë bisedë? Po, hapësirën. E ki pas. Se as ta dhash unë ty Unë hapësirë? sa jena më rena, që sa du me jashtë me hongër, ti jam me hongër, ta zu me hongër vendin, ta rujta vendin e tëna. Unë e hongra buk, tani unë u largova. Se unë e do është me kjo. Si, ti unë e për në si. Pastaj unë po unë shku, aty ke pas miksi, tu unë që hinja më rena, bën se ndrova. Me duar aty që tu tu shku jashtë me lut, e këta. Unë e thjesht po të kallzoj, çka erdhi në lut, Edi më thonë më praj, është që ty hallat qyft, ki dal si playboy. Ma mirë s'kisha mujt kur me dal. Edhe mu më ka thonë. Okej. Ata mendojnë që unë kam dalë mirë, ku tregon diferencën e mentalitetit. Ty në mentalitetit tem, se unë për veti kam mendoj që kam dalë keq. Dhe është fakt e këto nuk mundet me mohu kërkush. Klodi nuk i dalë keq, beson. Nuk i dalë keq. Ai një vemër opinionist, opinionistët u kapën çdo gjë. O Klodi, opi, mas pare, që, okej, pjesën që më ka mungu me thonë është që po ja u kum ngu mendimet, edhe unë e di shumë mirë që për shembull fjalë që mi ka fol Edi, Edi, të njëjtat fjalë, fjalën fjalë mi kish fol edhe babi jem. Mas pare, ju se e konsideroj si nejsan, po e di që këtë mentalitet e mon edhe familja jem. Ka që kjo pjesë, edhe nuk është, A ke ndërmend që dal cullak para gjithëve këto? Unë duhet dal... Oh, ai që thotë shumë pikërisht ai ka më shumë qejf. Apo jo, plot. Jam të bisedu nëse nuk vjen keq. Okej, sorry, më fal. Si jeni në moodin tuaj? Ju në moodin jam gjatë një bisede, ti kur flet me Ludën, kur vjen ti me Ludën tu folën Në moodin, thash. Unë thash mood. Okej. Edhe thjesht, çka më kanë thonë, këta dhe jam përsërit në Jo, qëne. as nuk du me ditë. It's your thing. Unë thjesht po kritikoj Atëherë mos pjesën ku ti- kritiko. Thjesht po të kritikoj të Jo, shumë. mos, nëse ti s'don me ditë çka kanë fol, atëherë s'ki s'ki as drejt me kritiku. Edi për mu, ato janë pjesë tuja, se në momentin që ti mendon që unë e kam dashur me shfrytzu këtë pjesë për lojë, as nuk ja vlen më me vazhdu muhabetin. I don't know, Klodi, shumë momente që ti ki nejt në heshtje për shembull, sidomos edhe si gjatë prajmit që unë s'ja kërkoj kurrë dikuj me ma majt krahin, po në një moment që ti eshe veç edhe unë jam mundu, e kum, e kum, e kum akceptu faktin që unë jam ka bi në pozitë keqe për mos më nxjerr ty ma keq, edhe ti je i ditur për atë pjesë, nuk e di domethënë normal që Kemi ajo pas mu më 100 dëshpron. biseda, sigurisht, unë vetëm një gjë po ta them. Ajo normal që mu më dëshpron. Edhe Nuk veç po të thosë një gjë, ti ke thonë ke raport shoqëror me mu, vetë fakti që ti e ke filluar në të njëjtën natë pas pramit fole me katër persona dhe po fillohet me bo temë shtëpie. Se ti je tu bo temë shtëpie, jo unë, ë? jo nuk e kum. Një sekond. O Klod, Ti më dosh me majt mes nesh e man mes nesh. Më dosh me hap fol me tjerë, fol me tjerë. Ajo është zgjidhja jotja. Në momentin që ti fol me shumë persona, e sh, fillon ti nuk mësh me thonë që raporti nuk ndryshon. Ti, a je e aftë me majt raportin e njëjtë? Jo. unë e moj raportin që Jo, shtu, as po pak. jo mu qashtu. Exactly. Po si do që t'jetë, nëse ti s'ke pas një problem me raportin që ke pas më herët, nuk e ke as mbrapa. Ato përqafime që duren në klip, ti di shumë mirë çfarë situatash kanë ndodhur. Shumë mirë e di. Ti din prej e klipit që është. Ama fakti ti nuk është. Po edhe e di, Po, edhe nuk e mohoj. po. E ti? E atëherë gjykimet janë ndrysh, se tash nuk o Klod ka herë për një vend nuk ka Pasha Zotin që na dy e dim shumë mirë çka ndodh këtu neve. E 50% çka dim na, publiku qatë 50% që tjetër e kupton krejt ndrysh. Unë them, a, ata marrin vesh, atë më thonë B. Ti thu C, ata e marrin vesh krejt një shkronjë tjetër. Edhe Ama unë biseda sqaruse me ty i kam pas. Unë u kapa. E ti pse S'po du me ta pa ftyrë, edhe ti pse pse reagon, unë ti po thu, a din. Klod, ti, ti mas pari nuk s'kam siguri. Nuk, edhe nuk kërkoj, po s'kam siguri në pjesën e bes, besimit, po du me thonë. Në, në moment, unë s'po di as më shpreh në këtë pjesë, por se s'më ka ra kurrë. Ama po du me thonë që në, Okej, a ta bëjmë një pyetje. ti, në bazë të reagimeve tua, ti- edhe ti reagove, Klod, mas prime-it. Unë të erdha, unë të erdha, Hmm? Edhe ti edhe kur ishim në publicitet, në publicitet, më pyet ai mirë, thash po mirë, jam okej. Jo, ti nejt, Klodi, qëre ku, ku rrjedh tani pika ku unë po bi, se ju nuk u konë që ashtu. Ti, ki, ti e ki majt, ti je kon i ftohtë, se që ashtu nuk po më foli një të mas që përditshme. diskutoja pjesë. E çka thash? Ti a po, a e din Po, si e çka thash? A e din qysh e kon po jo? Në mes se nuk jam konë mirë, Po. edhe nuk u konë situatë për me konë mirë. Okej, jo është situatë për më mund të shperu për. Jo, po edhe ti kallzo pa kuptim se Eli. Ti po pret shumë edhe s'po jep sen. Se edhe ti reagove. No, pasha zotin që shumë ka, nuk o ka madhni mu. O, është për një me, I don't know, në momente që ti i pranon akuza ndaj meje, tu e ditë raportin tonë shumë mirë, edhe nuk flet, ajo tregon shumë. Edhe unë po të them, unë ti si lojtar, si lojtar je tregu shumë i fortë, se e ki mbrojt veten tonë, asi njeri, në me që ki vu pikë. Në raport me mu. Po. Në të ku i dobët. E tash jashtë, ti nash ti, ti e ki vu loj, lojën tonë, raportin tonë, Unë ose kam çka bo po lojë. di, nuk e di Klodi, ajo mbetet për ty çka ke bo. Une nuk kum bo mirë, unë maj përgjegjësi për veprat e mia. Une në momentin që kom jam ra në lojën e Benitës, për shembull, ka mujt me ma nxjerr një fjalë keqe, ajo kun gabimi jam. Afërmitetin që e kum pas, ato e kum e Nuk nuk ka një mes ditë, që Benita po lun, po luan të toni, ti po bjen. Ti vetë, unë të kam thonë 100 herë. Këtë pjesë, moje privat, moje për veti. Çka do me diskutu, diskutu jashtë, mos e ekspozo veten. Në momentin që ti, Benita në qënë për gjumin, dalin jashtë me lujt, dolin e ti thu vëllai madh, bën marrë zonë të fillit. E, unë që, no, unë jam kun, unë ja kum kërku vllajt madh shumë ma herët me ardhë në dhomë të dhe that was not fair. Se unë përderisa vllai madh nuk kum thirrë në dhomë të vllai madh, nuk- unë që tash kesh në dhomë të edhe i kum thonë vllajt madh, I don't accept this. Nuk është, kjo nuk është e drejtë. Përderisa ti nuk kum thirrë në dhomë të nuk mundesh me ditë për çka kum kërku dhomën e rrëfimeve. It's not okay. Edhe që e ti mundesh me ditë pak a shumë se nuk je ti je që një muaj e gjysë që tu. Unë thjesht Edhe po të mundesh bëj me një ditë. gjë. Unë të pyeta, nuk Se mu, Ej, unë po të pyes. Unë për atë pjesë nuk e di se nuk jam kanë këtu. Unë po të pyes. Po du me të pyet ty. Janë tri pjesë aty. Ti që bjen në provokimit të Benitës. Po. Një. Që po. Po një që Një që herë kam thonë, as mos prek. Një që herë Edi, eja në dhomën e rrëfimeve. Po ekspozon vete. Unë Benitën, në situatën aty, edhe ty shfaq xhelozi për raportin tim me Benitën. Ose ne ti, po të thonë që kam fajin unë. Unë gjithmonë të kam thonë. Mas pari, Klodi, ti e ki po shumë veçëm këtë pjesë. O zot, mos thuj që kam veçëm kur ti shumë mirë e din qysh janë senet. Eliona, please. Me pasosh me lujt kisha lujt. Klodi, mas pari, në pjesën e kurthit, ku jam ra, edhe it's okay, është, unë e mendoj që është shumë normale edhe nuk është fair, no, ai nuk është vetëm mendimi jem, nuk është fair me dalë xheloze unë për unë që e kom për një me real këtë raport edhe pasha zotin shumë kisha pas dëshirë, unë s'di pse s'kum rrejt me thonë kum bo lojë, ma mirë isha dalë se me thonë është real, po është, unë s'kam pse me rrejt vete. Në lidhje me dikon që bën lojë me ty. It's just not fair. And be honest, nuk, nuk e di do me thonë, nuk po e kuptoj ka mu majt, vlla, atë ja nisi edhe unë me lu me kësi sene, nuk e di do me thonë, Ti pse edhe, kira? po ajo është gabimi jem. Po, a kam fajin unë? Ajo është gabim. Po Ti tash fajin. Klodi, edhe ti ki, ki mujt, edhe ti ki mujt. Me mrujt në atë pjesë. Me të mbrojtun e ty? Me mrujt, jo me mbrojt. Qysh me të? Me mrujt. Me të rujt. Po mu mu ka duk, mu mu ka duk që ti je kalu në bashkë me to. Po, a? Po. Ajo në sa herë ta kam sqaru raportin ta me Benitën? Jem ka bojmë lujna, ke thonë. Po. Jem ka bojmë lujna. Lujna, Lujna, unë jo. kundër kuj, lujna me cilin qëllim, asnjëherë nuk e ki cek. Edhe këtë boll shpesh jam mundu me ta nxjerr qët bisedë, edhe nuk ja kom nis kurrë fillit, sepse unë pikërisht për këtë arsye se s'dojsha mu shfaq si xheloze. Unë sot jam dalë si e thu se jam ka des mas teje, okej, Oh my god, please, mos i të prasenet, pasha të zot. si xheloze e smu, Jo, Si- as pak. si delusional vlla. Si, nuk e di do më thonë, mas nej edhe këtë çka ka knaq krejt u kun jeta jote jashtë që e ki, ajo u kun, edhe ajo u kun, nuk e di do më thonë, s'di, Po e kush doli keq me atë pjesë? unë. O Klodi ti je, Unë tha, unë tha. ti je djalë. Unë jam dalë keq. Unë jam djalë e kam dalë keq. Unë e kom. No, no, you don't get it. Një sekund, trim. You don't get it. Okay, Trust I me. don't get it. Unë ty të kom besu boll, tash beson edhe ti mu kur Okej, trim fole. të raporti me Benitën. Do? E që është që po të pëlqen ty që kjo bisedë? Pse po do me stërgjatë? Hajde, folim për raportin. Stërgjatë. Po. Jam se O, s'ta ka kam ty, sqaru ty kur. të pëlqen që kjo muhabet. No, Okej. pasha zotin. Hajde. Jo se edhe një herë të kur më prej ishte me vazhdu. Se kështu se. A kur të folet për raportin tonë nuk do me vazhdu. Hajde fol për raportin Po tonë. flasim për gjithçka. Po fol. Flasim. Të nguje. Po shkret ju. Ajo është shkret aty. E shkret unë. Të dy. E shkretit ata që na ngojnë edhe na shohin. Sidomos dikush. Po, Besom. nuk besom edhe ti mu. Se ma ki... Po bre. Hajde, fol. Pasha zot. Pasha zoti s'kam bërë loj. Unë e thjesht po të kallzoj. Kështu, a po më të thon një gjë? Po, që s'ka, çka dush thujëm? A, a më dëgjon? Po, A mundosh me kuptu? po. Unë e bëj të njëjtën gjë. Nëse s'kuptoj diçka të bëj pyetje shumë thjesht. Okej. Po, Oj, sot. Kështu. Ti para për një ke pasë tension, okej. You saw how tension I was. Shumë tension. Unë si sot s'kam pas kur. Se ti din shumë mirë që në këtë gjë. Jam unë mos me tu. You can't lie about this. Kështu që mos thuj, mos harro, mos hajde me thonë. e unë? Njëjtën gjë. Aty po mos hajde me thonë që kam bërë lojë. E po tash që... Ku? Ai, që Hajde fol ti një herë, Po. maroje. pjesë e Benitës. Tash kështë pak. Po po, a ti pe të bën me ndi ato, ti pja jep atë vetë besim që me mënu ajo që ti ki pëlqen për to. Ajo, no. Ajo vetë e ka thonë. Vetë e ka thonë. A më thanë më një herë që aty edhe njerëzit e tha, ti des për to, ati se janë për ty, ai ka pëlqen ti. ti për-" Edhe ajo mendon, ajo vetëm prajm ka thonë ti ki Ajo pëlqen tha për mua. ka tjetër. Ta ka tha. thonë, jo nuk tha tjetër, po zemra E jam, një ngoj mos prajmi muhabetet, që ta? ngoj muhabetet. E një mos Pra prajmi se më fol, se kjo fol tash edhe prej natit, fol kundër meje edhe ti nuk i guxim me çel gojën, kurse ti je vet ai që e ka rrjedh. E s'kam guxim. E ti çka, e interesant është që të njëjtët gjëra Benita gjithmonë rrin të më thonë mu, pse gjithmonë jam ankroin e Lionës e kur mua. Tash ti këtu Jo, kur në nuk vjen po më thom, jo nuk thashë ja të mojtë krye minutës, ti është të fol. Edhe te pjesa e fëmijës, e te mbrojtjes, ti din shumë mirë se për çka kanë motivi. Se unë këtë gjithmonë kam thonë që unë të kam thënë zot me vetë Që aty veç jam ka di me ta thonë një san, që aty ja ki huq, do me thonë, okej, unë e muj me ku në zytë të fëmi, a që më përshkun ti me fëmi, që aty edhe publiku mendoj që ka kesh me ty. Unë që It's thojmë ka të okay. thom si shoqe, ju I prej don't inat. mind, I don't mind. Unë jam shtu qëtë, kam thënë 100 herë, qëtë si Okej, 18 thjesht vjeçare. chill, nuk Je ka funny. nevojë. Klodi, kujdes me mikrofonin. Për çka? Shqip jam të fol. Ku e ki? Po je kam Që, gjithmonë të kam thënë Te ju pjesë që ti je funny edhe në raport shoqëror shpesh herë ti më ke dhënë lehtësi tu ken funny si që je ti që i ban gjestet tua si në tua tash unë në atë moment ndoshta unë mundem më mos përshpreh mirë ej të ka dalë tash a, du- a duhet unë në çdo prajm sipas teje më shpreh mirë direkt pa gabime a mundet Jo, të ndodh më normal, jo. A, As tash mos mund- jam shpreh sa Okej. isha duft më po e shpreh. tash mu ndodhi gabimi tash unë tek jam të bëj me ty Jo, Klodi, unë po tham që dol që ti nuk mundesh mu me më thonë që ti në raportin me. Po tash mos rri tu i fry buçkat, se edhe unë të ngova edhe mu s'më pëlqeu çka fol. Okej, po jepi. Jepi. It's okay, jepi. Po normal që është okej. Ja, Fol pra, hajt, fol. Ti, Troq. në momentin që më thu mu, jo, ti nuk e di pse bjen në kurth në lujt Benitës, kurse ajo mundohet me lujt me inat Ai se ka për ty. kundër Tonit. Atëherë veç një pyetje, më fal ku ku u ndërlidh Toni në këtë rast? Ku jeni kurse ju e keni bu shumë paq edhe e keni bu shumë në drejtim me ju, unë nuk e di ku e keni bu në drejtim Tash Tonit. ti po. Hajde spjegoma ti mu, Okej, ku po ta ku në spjegoj. aty drejtimi ka Okej, po Toni, ta spjegoj. ku a u kon Toni çut kur ka ndodhur këto sene mas pari? A u kon Toni? A po A ka marrë Toni vesh? That's your problem. It's not. Oh, Po, po. oh, Qysh jo? Po qyre bre, qyre ku është pika e jote, ma, mos, unë s'ku- s- ty s'të kum shfrytzu asnjëherë në këtë, në këto lloj. Shfrytzu qa? Ani, po, mos e më shti edhe mu me, me shfrytzu këto situata. A u kone gjom, a u kone gjom njeri? A po më A lë u me kon, fol. A do më kthem përgjigje, a u kone gjom? E, Po. e, E, he, çka? përgjigja, ma shumë, unë sot Qa flej përgjigje? rahat. Ti si Toni tek je. Po, Njëjtë. në shumë, Po, jo. je tu fillu më bë si Toni në debate. Mos me Nëse. kuptu, se me Po kuptu edhe çka unë don kam ti. u bo qef me Tonin, po. Po, më çka dush? Mëre, Ba çka a je dush? më, Jam është pjesë e lojës tonë. Ti vendos çka me bë. Unë po të sqaroj edhe një herë. unë nuk luaj në këtë pjesë, e Një din ti gja- shumë Një gjë mirë. ta tha Benita shumë mirë. Raporti shoqëror që ka lind mes meje e Benitës, ka lind para teje. Po. Kështu që aty ti nuk ke drejt më më komentu. Më Vjen keq. E çka komentova unë? Afërmiteti edhe shoqëria janë dy gjëra të ndryshme. Eli, E tash çka çuni? Çka është? More ti edhe e mohon realitetin pasha Zotin. Çfarë realiteti më? A A din njeh që çka është? than publiciteti? Unë nuk marr pjesë në këtë bisedë, se ty o ka të pëlqen, ty o ka takuar në këtë muhabet. Po. Është shumë e vërtetë se ti Klod vetë e ke rrinë këtë situatë kundër meje. Ti si shok i mirë, Unë e ku të vetë e ke bu. Ty Po. Po këtë. Unë Mas pari. deka. A, a më beson? A më beson që e vetë Po më lë më fol. Okej. Thank you. Unë Veç ta fol thashë- drejt, mos fol shtramt. Ai, ku, ku, ai, qa, qa. Tash ti ke qef me fol si takon aty ose si kanë qef shok këtu. Ngom këtu. Po të? Po a të them edhe, hajde ta bëj edhe unë të madhe. Pse je xhelos ti me raportin tem që e kam unë? Pse, Jo, as pak. e pse pju thu shok? Pse pe egzageron? Unë nuk ndikohem si ti. That's your problem, not mine. Po tash unë ndikova edhe unë. Po ne ndiko. Unë e thjesht po të them edhe një herë. Raporti që kam me Benitën ka lind para teje. Benita gjithmonë ka bë hajgare me mua, gjithmonë kena lujt. Nëse mos e Po, Benita- ndërpre. Unë e Sa të mruj mu ku ku Si s'lini me folë, Allah, kërkosh për jush. Ju keni qef me dhanë mendimet tuaja. Në momentin që dikush është të shpreh mendimin e Ani. vet, vetëm e ndërpreni në mes. Ani filmaxhi, ani, hajde. Fol. Cila është arsyeja më thon filmaxhi? Ju si leni, ju asnjë nuk i leni mendime. Mora, okej, Po më le të flas. nuk është e raport që i ka bisedoj me mu. Okej, po ti nuk më le të flas. Ta çoj Fol. din të thonë mendimin, mos e Veç ti. mos fol pa lidhje. Kështu. Po ta them edhe një herë, raporti jem ka. E më ki thonë, Po ma më ki le mos thonë më tash. mos më ndërprej, Okej. pra. Mos më ndërprej. Ti di, e publicitet e dëgjove Benitën çka tha? Jo se ku ngu. A do me të kallzu çka tha? Jo. A do me ditë? Çka tha Benita? A do po jo? Po hajde thuje. Si Po, ba. qyre ti? Si më ta ditë. Kom bre, mërre. Po okej, veç mos për ty. Se unë s'kam qef që muhabeti mi ngu, Benita mi u bë qef. Jo, ti s'ke qef, ti vesh shkon e flet me secilin. A thot, gjo më të keqe. Më thonë, i moj gjithmonë bisedat. A kum fol unë? Apo kum ngu? Jo, vetë ti ke fol. Një ngjova shumë mirë. Njëjtat mos tani. sene që, i ki- që ti thashë Shumë mirë vetë. ngjova. A tu kesh ke ty aty? Shumë Kur mirë. përmendshin Klodin dhe Londrimin. A tu kesh ke? Jo. Jo, a? Po mu ka kesh se qaç është muhabet i budallë. Mhm. Sorry, edhe Londrimi në këtë pjesë ka hiç të bëj. S'ka hiç të bëj. Jo, është shumë clean. Në, raport, në raportin tonë me mu, ata s'kan çka e përzin No, no, Londrimin. no, Ata kur përmendin Klodin dhe Londrimin, të pjesa e lojës e senit tona. Aty kum fol drejt, Klodi. Kush? Ata? Aty kum thonë është e ditur be burr pjesa e e unazave që Ama është ti kur e hajgare. cekin, tu kesh ke? Pse? Mërë se qaç është, më duket muhabet i budallëm, unë edhe nërës Okej, juve i qa, unë keshi po këto t'pyes, Unë po muhabete. t'pyes, okej. Jo, se ti mu s'kam pa ty kesh kur e kanë këto pjesë, Ah, po t'kam okej. pas, t'kam pa ty pas reagime. Benita publicitet tha. Ti ke dikan jashtë, e kam ditë prej ditës parë, unë e kam dikan jashtë e na thjesht kena lujt.